Është e poshtër, se ky ka dalë mi nalë OSBE-në, se në atë kohë Ramushi ka jep urdhër mos mi lonë OSBE-në me hi mrend, në territor tyne, për arsye se na zbulojshin pikat. Tash përkthyes, a janë konë sërb, a janë rus, a janë konë nuk di, na zbulojshin pikat. Është shumë e vështirë se ajo konë hala pa e mush 18 vjet. Po djalë ma trem, nona s'e ka bo. Dhe pej ati momenti, për çdo njeri që më ka vra Joviç për vlla, kom jam hakmarr. Jam hakmarr. Rastin e vllaut, që më ka vra, domethonë, me 9 janar. Edhe ajo kun tjetër pikë, kun tjetër pikë. Po ajo është dihet botërisht se është bën tradhti të OSBE-së, se OSBE janë kun para, po realisht unë sa kom njori, ato e kanë detyru OSBE-në me hetë lëvizje, dhe ajo kun, a e sqarojnë ma shumë Dauti e sqaron këtë çashtje, e din që kun me ta, kanë vëzhgu terrenin, mas janë kthy në shku deri te shkolla Lëmbardhit, e kanë kry atë terren edhe janë kthy edhe është e poshtër se ky ka dalë mi nalë OSBE-në, se në atë kohë Ramushi ka jep urdhër mos mi lonë OSBE-në me hi mrend, në territor tyne, për arsye se na zbulojshin pikat. Tash përkthyes, a janë konë sërb, a janë rus, a janë konë nuk di, na zbulojshin pikat. E merrshin informacionin sërb. E për atë arsye kem pa, ka pas mi nalë. E unë e di që komplet grupi që konë edhe Dauti pjesë e tyne, tash kush o konë aty, e kanë lyp, thot Dauti, thot, kush po rrin vullnetar veç me vëzhgu, shkojmë na hajmë bukë, kthehem na shkoni ju. Çela ka lyp vullnetar dhe Zefi. Edhe në konë, po më doken një ditë Pozharit, tash emnat nuk di, po rasti që rast, a kanë hetu ata janë tërhek ma herët, nuk e di, veç e di që kanë ardhur OSBE-ja, ky vllau dalë çu në komë edhe i kanë anë. Tash, i shkon me njëherë Blinda, ose ka jo Blinda mrapa tyne dhe ka gjujt ato pej, qysh mi thonë tash një farë petice që ekziston për mi Blinda, e ka lanë ven ato, o qu Zefi pi e kanë pas pozicionin, me tërhek Çelën, e tu gjujt në ta, e tu e ngrej edhe ato kanë vra. Edhe dytë janë dëshmorë, domethonë me 9 janar. E OSBE-ni kanë urdhnu ata me pri përpara, vëden, me qilë rrugë, se kanë ditë që nuk i sulmojmë na, vëden. Ajo po është veni i papërshtatshëm që atë që nuk shihen. Se është konë pjesë mali, që me thonë, pemë të mëdha, dhe është një farë rrugici, një farë kthesa aty. Dej se o ka në vitë të rritë se kanë pa. Veç ku i ka dalë? Këta janë dalë, mi nala dhe ajo i shkon mrapa. Edhe ka ndodhë. Po, është shumë e vështirë se ajo konë hala pa e mush 18 vjet. Po djalë ma trem, nona s'e ka bo. Hiç s'ka pas. Ai s'ka ditë a shka tuta, a shka është. Nuk ka pas djalë ma trem. Po, dasëm pa me shtojmë na nuk ka edhe është unë e kom përjetu ranë, kur e kom marrë informacië që më konë aty, do më më konë pozicion tjetër, e kom përjetu jashtëzakonisht rëndë. Dhe pej ati momenti, për çdo njeri që më ka vra Joviç për vlla, kom jam hakmarr. Jam hakmarr.